Horoskopi ditor, 9 nëntor 2023. Dashja. Ballafaqimi me publikun do të jetë tepër i kënaqshëm. Jini i qëndruar me identifikimin e nevojave të të tjerëve. Kjo gjë ju bën shumë të lumtur. Qofshin klient apo pacient, të gjithë ju duan dhe ju vlerësojnë për njerënin që jeni dhe profesionalizmin. Demi. Doniherë ju tentoni të, të argjoni shumë energji me miqtuaj ose partnerin romantik kjo minon dhe suksesin tuaj. Qëndroni më të sukseshëm me vetveten dhe me paqen tuaj shpirtërore. Binjakët, një takim pasionant do mund të nxjisë guximin tuaj. Kur përmbushni në jetën tuaj personale, do të keni më shumë pritshmëri me botën profesionale. Gafordia, miku juaj më i mirë apo partneri romantik do t'ju nxjisë që të bëni një ndryshim. Mos e lini pasdore këshillën e tyre duke jetuar si një person praktik, do të jeni shumë i lumtur në të gjithë aspektet e jetës. Ju jeni një lider i lindur në çdo fushë dhe në çdo aspekt. Luani, kolegët nxjerrin më të mirën tuaj. Kur gjërat shkojnë keq, ekipi mbledhet së bashku për të korrigjuar problemet. Në vend që të gjeni fajtorët, bashkëpunëtorët kërkoni zgjidhje me efekte efikase. Kjo do të thotë se si rezultat do të bëheni më të sigurt dhe për aftësitë tuaja, për të cilat ju ndoshte jeni i bindur. Virgjëresha, një tërheqje romantike do t'ju japë një këndvështrim tjetër për jetën. Kjo do të thotë që në vend të mendoni për të herën e dytë se si mund të sajoni situatat, do të keni dëshirën për të ndjekur dhe më shumë zemrën tuaj. Gjë e më rëndësishme është që të dëgjosh dhe intuitën tënde. Peshorja, përmirësimet të e shumta në shtëpi do të sjellin paqe mendore. Ju jeni të lodhur duke punuar rreth apartamenteve të thyera. Kjo do të thotë se ju duhet të merrni drejtimin në jetën tuaj. Shfrytëzoni çdo mundësi për të parë një apartament apo ambient me qira që ju do të keni mundësi për të parë një lagje të qetë dhe paqe shpirtërore. Akrepi, ju keni fuqi që të motivoni dikë, i cili nuk po ndihet mirë. Shfrytëzojeni këtë gjë dhe mund ta ndihmoni një njeri që mendoni se ka bërë një zgjedhje të gabuar. E vërteta është krejt e kundërta. Tregojeni se jeni dakord. Shigjetari, nëse e një përbal dy mundësive, një punë me rogë bazë dhe një tjetër mund të paguet me komisione dhe përshindje, kjo mund të siel që të ketë dhe më shumë produktivitet për jetën tuaj, për ndaj duhet të zdinit të, pra të, të dytën. Britsi karizma është admiruese në gjdo cep. Kjo është një ditë e madhe për kërkuar dhe favore, nëse po aplikoni për një hua, do t'ju aprovoj dhe kjo do t'jetë ditë me fatë. Ujori, Kur punoni me publikun është rëndësishme të merrni më shumë kohë për veten. Leximi, komunikimi me natyrën apo lutja do të ishin një terapi perfekte. Kur filloni të ndiheni i avancuar dhe i mërzitur, merrni pak pushim dhe relaksoni mendjen tuaj. Peshit, miqtë janë shumë mbështetës dhe suportues. Ata do t'ju ndihmojnë që të aplikoni në një universitet, të shkruani një libër apo dhe të bëni një udhëtim të largët. Jeni pak i turpshëm për të kërkuar ndihmë, kjo sepse jeni bujarë, ju do të keni më shumë perspektivë ke vetja juaj.